Në mjediset historike të Kalas Rozafos, arti dhe mesazhet për mbrojtjen e mjedisit u bashkuan në ekspozitën Kur muret flasin, të piktoreve Teuta Laxha dhe Kaltrina Hoti. Përmes tablove artistike dhe instalacioneve të realizuara me materiale të riciklueshme, ekspozita solli një qasje ndryshe mbi ndërgjegjësimin mjedisor dhe lidhjet e artit me trashëgiminë kulturore. Vepra e prezantuar përcolli mesazhe të forta mbi ruajtjen e peizazhit natyror, mbrojtjen e mjedisit dhe rëndësinë e përfshirjes së komunitetit në nismat ekologjike e kulturore, duke e kthyer Kalan në një hapësirë reflektimi dhe komunikimi përmes artit. Në këtë ekspozitë me titullin Go Green dhe netet e kështjellave, unë personalisht vi me 2 cikle, vi me ciklin e drurit, punimeve që janë dru, normalisht druri është një prej mjeteve më natyrore, po ashtu edhe me pikturat cilat përmbajnë elementet të riciklimit edhe të natyrës. Go Green, me dhanë ato mesazhe pozitive mbi mbrojtjen e mjedisit, mbi dashurimin e natyrës. Ky është një bashkëpunim me shumë dashuri, me shumë ndjenja brenda, sepse kemi një bashkim vëllazëror midis shqiptarëve të vendit tonë dhe shqiptarëve të trevave të Malit të Zi. Dhe besoj duam të nxjerrim atë që ne jemi një dhe mesazhet mund të jenë të përbashkëta për vendin tonë. Sot jemi duke prezantuar ciklin i quajtur Sipërfaqja nuk hesht. Është cikli i pas të Shkodrës që e quaj une, të thotë memoria, emigrimi, bejetesa e njeriut, pikërisht mbasi jam punuar në Shkodër edhe janë thas të Shkodrës, janë ndjenjat e mia të përjetuara, çka kam dëgjuar, çka më ka interesuar, e sidomos unë shumë i adhuroj Kalat, kështu që është paraqitja e parë e thesit të Shkodrës në Kalat të Shkodrës. Ekspozita u organizua në kuadër të aktivitetit Netët e Kështjellave, një iniciativë që bashkon fortesat, muzeet dhe sitet historike në mbar Europën, duke promovuar trashëgiminë kulturore përmes aktiviteteve artistike dhe edukative. Për herë të parë, Kalaja Shkodrës bëhet pjesë e një rrjeti aktivitetesh i njohur si Nights of Fortress, që këtë vit ka tematikën e mjedisit dhe të gjelbërsa, Goes Green. U bë pjesë e një rrjeti ku përfshin rreth 15 kështjella dhe site arkeologjike në të gjithë Ballkanin Perëndimor. Ekspozita tërhoqi interesin e qytetarëve dhe turistëve, të cilët vizituan ambientet e Kalas për të ndjekur nga afër këtë ndërthurje të artit bashkëkohor me historinë dhe natyrën.